ndërkat që për marveshje në gjithë përfshirëse, e cila duhet të ketë në qendër njohjen reciproke, natyresh që kërkohet ndryshimi qëndrimit të Serbisë, edhe sa i përket deklarimeve të tyre publike, por edhe sa i përket kushtetutës të tyre. Serbia e ka një kushtetutë të vjetruar nga viti 2006, e kohës së kushtonisës, para shpallës pavarësisë Kosovës, e cila duhet të ndryshohet. Pra, për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, pakrahasimisht më shumë duhet të ndryshoj Serbia. Dhe në fakt, Kosova do të mund të ndryshoj qëndrimin kafshi një Serbie tashmë të ndryshuar. Edhe njohja reciproke është thelbi, përderisa nuk ka kur forgatitshmërie për njohje reciproke, dhe përderisa deklarohet në Beograd që Serbia kur nuk do të njohë Kosovën, natyrisht që të gjithë kemi mirë kuptim për deklaratën e kryetarit të kuvendit. Po besoj që i takon faktorëve ndërkombëtar, por edhe demokratëve, lirëdashësve në Serbi, që të ndryshojnë këtë qëndrim, i cili është edhe më i vjetër se sa kushtetuta e vjetër e Serbisë.